je banori këtu i ta, hajde edhe ti tregon pak. Dy fjalë thumi. S'kam këtu. Shko se që e kena zirë, po. Që ti edhe të bërllugu këtu. Qëtu Se Qaty, edhe mane. bërllok po. Qaty, qaty mane. Që ti i se shku. Hajde. Hajde, hajde, po shkujmë. Te bërllogu. U kry, faleminderit. Art, po shkujmë edhe pak te Po bërllogu. Diona, ta shohim pak, ta Mos shohim i pak na tha gjendjen që po edhe tek bërllok. pjesa e mbeturinave. Pra të kemi probleme edhe me mbeturinat e tjera apo jo? Ja, pra, po këto, qëre, veç pak tash ta spjegoj dhe unë ty gjashtë një diçka. Që të, kjo është marri e neve që e bujmë. Edhe na duhet. Bravo. Na duhemi mu vedisu. Hajde shkujmë të shujmë. Unë e Ato shkas- njerëzit. Dhe poshtë, duhet mi marrë dikon edhe me lartë. Shumë e vërtet. Shumë e vërtet. Tash të shujmë edhe pjesën e bërllogut. Po këtu ju s'pas këta strotuar. Jo, jo, s'ka trotuar, që ta është rreziku këtu. Dimrit është shumë problem. I tash, për shembull se mu më bën çudi, mu më doket ma ka dale, po thot prej kamerës. Po, se, po, E, për shembull këto rrugë që s'kan trotuare, për shembull, a jeni hi ju me shtëpia në mpronë të shtetit apo toka ju kon? A se din? Jo, Se na zakonisht jemi- ka edhe atje na kësi jemi, probleme. atje na jemi, po, A atje është bërllogu? Jo, që? A që to? Këtu edhe ani. Hajde o, te Lorent, te Lorent, o zot, a përshe Lorentin, Lorent, kudo që je, a përshe që prap të përmendi se një mësu me ty në kamerë, edhe pse preka, edhe preka o shumë.